Jemi këtu në fushën e postopojës së rrethit të Shkodrës. Ora shënon 11:20 minuta dhe vetëm përpara pak minutash ka filluar një stërvitje e divizionit të këmbësorisë së rrethit të Shkodrës. Në orën 14 të ditës së djeshme është dhënë kushtrimi për divizionin e Shkodrës, i cili filloi më njëherë pozicionimin e tij në zonat e caktuara ushtarake. Në stërvitjen e sotme në fushën e postopojës ishin kryeministri shqiptar Pandeli Majko, Ministri i Mbrojtjes Luan Hajdaraga, Ministri i Informacionit Musa Ulqini, Kreu i Komisionit Parlamentar për Politikën e Jashtme Sabri Godo, Atasheu i NATO-s në Shqipëri Apple Grant, si dhe funksionarë të tjerë të pushtetit lokal të Shkodrës. Pas paraqitjes së strategjisë nga shefi i shtabit të divizionit të Shkodrës, filluan me njëherë manovrat e trupave të shumta ushtarake të divizionit të këmbësorisë së këtij qyteti mbi fushën e postopojës. Stërvitja ushtarake u shoqërua edhe nga avionët MiG-19, të cilët fluturuan mbi këtë fushë që është 4 kilometra larg Ufirit në Via Ajrore. Pas manovrave të trupave ushtarake, fjalën e mori ministri i Mbrojtjes Hajdaraga, i cili përgëzoi divizionin e këmbësorisë së Shkodrës. E pastaj foli kryeministri Majko, i cili tha se fusha e postopojës, që ka hyrë në historinë shqiptare me betejën e Det Gjolulit në vitin 11, dhe sot mesazhin se kushdo që do të guxojë të prek Shqipërinë, ne do t'i tregojmë se Shqipëria ka dhëmb, kra e shpatulla për të mbrojtur vetveten. Mëtej stërvitja u zhvendos për në zonën e Milotit. Jemi këtu në kodrën e planës të rrethit të Laçit, ku po vazhdon stërvitja e nisur që në fushën e postopojës të rrethit të Shkodrës. Dhe këtu trupat ushtarake të divizionit të këmbësorisë së Laçit kanë demonstruar në zonën rreth urës së Milotit. Pasi shefi i divizionit të Laçit ka paraqitur strategjinë përpara titullarëve më të lartë të qeverisë, kanë filluar manovrat ushtarake nga kodra e planës, e cila është pika më e rëndësishme strategjike për bllokimin e urës së Matit në drejtimin verior. Pas përfundimit të stërvitjes, kryeministri Majko, i shoqëruar nga personalitetet e tjera të shtetit, ka folur përpara trupave dhe ushtarëve të divizionit të këmbësorisë së Laçit, ku ka evidentuar dhe njëherë gatishmërinë dhe përgatitjen e ushtarëve të dy divizioneve si në Shkodër dhe në Laç. Përpara se të largohen nga ura e Milotit, kryeministri Majko është përshëndetur dhe me disa banorë të kësaj zone. Më pas helikopterët, të cilët mbanin në bord kryeministrin, personalitetet e larta të vendit dhe gazetarë e fotoreporterët, nisën fluturimin drejt Tiranës.